Në banes dy dhomshe, e kemi shumë gosht. Babi tavolinën e qëllon me grusht. Sikur se babaj dhe nana zemrim, e qëlloj dhe unë edhe vlaujim. Dite bukur për t'u aqqirë token e nëndës. Babi. A shumë kishit përdur sa kur o futa në shtepi, kishtë rënë internet. Gadi i tonë? Mërë, po e zemë që... Përse pleni të të rënë në një krevatë? Fëllëbirë që unë e halën gjëmë jo. Lajna o burë që nuk e nëmë zemë e notën. Je student dhe vrëk. Keni lidhatua njëri tjetërin gjatë nëtëve të ftohta? Je, je. Mu vrëk u morrin se ja u vuk e venë, në pëtën se përshka të rashësis i në të notën në zeti moj. Qfar ditë është sëtë? Shën Valentini. Pra është ditë e hënë. Ditë e hënë. Pra është dita e parë e javës ku njerëzit normal fillojnë në javën duke punuar nërsa ju fini. A kena qirë në të lekë se fretë promë të natën. Po juve nuk ju punën televizionin. Po jëtë në interesën të unë një se në skema së në të fletë, po në shëkë ju një e ka shumë shpet vetë e në ka thirë kështu me kamerë edhe, e në ka qitë para televizorit, telefonin. Edhe këna këshuna ma supajke mirë, po. Supajke mirë, nuk shi e i mirë. Leti, ke vjetur me qarape. Kam. Doni, në zire shputën. Ke vjetur me patike. Ftaf të vrë. Gjitja im, në zire shputën. Ke vendosur qese mbi qarape. Si, ftaf të, adin... I lidh shumë me tërshi. E nëse nëna im kër ishte ke tërshit, adin specat, i lidh ke me kese, e ishte ke mërëna zahar, adin më nëzhe, më më vëkt me nejtë. Ja, bjera, të kër ishte në tërshit kese, ishte në frezë më ngëri, bir. A, po, ku me di pëse më ka lidh i spendi. Unë mës të ka lidh me sero, bir, se specat ishte në kese për më bo ma shpejt. Jo nuk e di, vëllaj bir, as bile me t'kall zvete një spedia, si shumë kanë hinë në komë që të farë, po lebe që jam u abetin e nëne se më lujte, ej. Sot është një ditë e madhe për ju. Është një shpresë për të ardhmen tuaj. 30 vite i keni futur në mutë, pra ndaj sot do t'japim futë. Po pësa afrok? Pësa afrok më mirë është me neve? Po që ndryshojmë në afrok? Mas nuk jem që bojmë dishka. Sepse i një rancës duhet t'japet funde, Liridoni. D'akord, duhet të punojmë në grupet e vogla, në mënyrë që përfundimisht ta shfarosim këtë fenomen. D'akord, atëherë, zhjohu në këmbë dhe pas me. Që zhjohu në birë zhjohu që në omë? Ashtu, jepi, më fort, më fort. Ashtu, ashtu zemë nga frokut. Tani, mbushe dorën me ujë, pas të mbushe gojen, edhe beja një pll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 l
disa në dëmjën. Sorry, sorry. Kur i ke pastruar dhëmbët për herë të fundit? Kur pa dek, rrugua, se moj me nuk unë shumë. Kaps? Kaps lëk. Je kontroluar? Hap. Edhe? Ka thonë me pish sup. Pish sup ti? Përse? Se këm zedh vetën fër të supë, fra. Ku e gjenë vetën ti? Pa e gjenë në Bëker, në Texas, a bëdin në aparata, në kazinë, a bëdin në zhurka, kloba, në aftera, edhe të fakultetit, mas fakultetit artëve ati. E dëshiron që talë shëqesmen. E thuat se kur e dëgjënë ujen duke rjedhur, dhjenë më mire. Ja, më më kujtu që tash një sen tjetër, po është pak e zërshme. E dhe në të shumë më ka për beli, më më shtërngu, a më të shumë ka me ftyrë ka onë e krej. Që bëshire. Dhe vendosim tiganin në plakën e ngrot. Ashtu vajnja paske hedhur të lumë gjigja dhe po ashtu i vendosim tani vezet. Vezet duhet në thyrë. E po. Qfar bërë? Am të mi ty vest. Qif sharacin? Datë herë e bitë e frokut, për herë të parë dua t'ua bëj një prezantim të rëndësishëm. Pra është fjalla për një vajza. Mirë, dakord, koncentrohu. Doni, gjigja, koncentrohu. Po mendoj, nëse dëshiron të koncentrohesh, koncentrohu, nëse jo ti e gjyrë të vendosësh vetë vetë. Dakord? Atëre, Doni, është fjalla për një vajza. Në kohën kur isha në shkollën e mesme, ajo vajza dhe unë ishim të njëjtën shkollë. Shkonim në njëjtën shkollë. Mirë, dakord. Atëherë gjithë shkolla dilte jashtë dhe na shiqonte, secili normal në rrugën e vet. Por megjithatë, gjatë kohës në tova që isha simpatia e saj.
Ajo ishte jo shumë e famshme, dakor? Edhe unë isha shumë i famshëm. Variantin tim, absolutisht. Isha i pari në gjuhë shqipe. Isha i pari në histori. Isha e të tjera. Po, pra, në këto festivalet që ishin në shkollat gjithkombëtare, isha i pari. Froku. Megjithatë, vajzën e fjalë, sot do të vijë këtu, para jush. Dhe me këtë rast, mendoj se do të nxjerr më të mirën tuajën që e keni. Nëse e keni. Po, të shohim. Dakor? Mos është nuk asë rojë. Jo, nuk është nuk asë rojë, mos hamu. Si dhe që është përshkruve, edhe ako që më morë me tri, sana, Nuk është lak, mos hamu, muti në mbaje në gojën të të mbyllur, dakor? Mos më përzime, atëherë. Dhe kështu, djemë të frokot. Frok. Erdi. Adi, leti, zemë. Pullu zemë. Se kjo është e bo një toshë së në këtë shapej tushit në këtu apetit. Në. Frok, du të më thonë diçka, po mos u bë nervoz. Mos më thuaj që i ka ndodhur që. Frok, na do mi mu fokusu më shumë një jetët tëna. Do me thonë, frok, na nuk jena për pun, frok. Neve, veç pak. Neve, frok, nuk na dëm puna. Na nuk dojna me punu, o frok. Na nuk njohëm kërkën që punën, a jetu më kuptu. Na jem këse tipa që arri mas shkollës të nditën, me dëpit bula falc, të rëlli të gjojnë ta, të folj për CSGO. A jetu kuptu. Birë, falj bra, që shtë be birë, mësëm le me rajtë, birë. Birë, falj për vejtë, dhe birë, së njemi interesun për punë. Birë, rap ti qi. Mani të shmë. Qishme, birë, nuk u bo në kur shpres për këtë reni, as, nuk u bo në kur me kalzu kësa rinje diska të hajrit. Birë mos më bënë nervës se të kithi, birë. Nëse, anëni. Me, atëre, djema, koncentroni, mos bëni shaka, dakor? Atëre, pra, keni shumë probleme, zemrat e mija. Nuk jeni në gjendje të visheni vetë, kuptani, nuk jeni shije për të veshën. Pasta nuk jeni në gjendje të gatuani dy vezë. Dy koqë vezë nuk jeni në gjendje të bëni gati. Pastaj, me një fjallë, keni shumë probleme me socializimin, nuk keni të socializuar. Fjell, e men, një piti? Njepi. E du të marrë që ti. Hajde, dilë. Ti. Ku? Për ku do, në gjithë? I, qëtu? Du t'jetë e rëndësishme kjo pjesë. E frekamente. Njepi. I, se pje zërë vlaqë kjo aptin për mena Andrejs Neve. Sepse duhet. Po t'ju kishin abortuar, d'akord, po ja ku je dhe ja ku jam, pra ndaj! Dila tje! Po ve për unë i tesh, adin me vazhdu punve tuja ti, dhe se s'ki hajri kur gjapi neve, muzume në mena ndrejq, ama qatë rizëll të ndrejqi. Plesa sojna o birë, ti edin i ki qesa të banisës tonë, hinë e dalë kur qohët, dhe nëse në falë për shprejën amo, as po bëjmë që shtu nuk e në banis tonë. Baba jytë ka heqër do në nga tim. Je nuk ka heqër, nuk ka heqër. Êshtë në Azerbejxan të punu me një prejkë për ndërtimin e korudhës në në tëksore. Një është të vipë. Mirë, atëherë të koncentrojmi, vajzat, vesë sa nuk ka ardhë, nuk dua të më shgënjeni asë mua asë atë. Dakord, në regullë. Atëherë, po fillojmë. 5, 4, 3, 2, 1, Zilja, atlet, shko shpejt dhe hape dere. Bëj një gati. Bëj një të ashtit. A dhe kush më të me kona birë? Që më shkoj pikë qyri. A u shko atlet, jo veç. Ha, po valoba. OMG, what the fuck? What the fuck? E ndëruar adheri, një sërëve. Ma e për një muaj. Ja, urdërani. Për materiali. Abla? Si dhe? Abla, e thënë anë në Prishtinë mudrës modë. Po, Izmir, po. Atere, Adelina, dashur, e si kalove rrugës? A kalojmë drejtën të temë? Po, po dalim. Liridonin e kom vla. Liridonin fmi, ka qenë shumë fmi i mirë, deri në moshën 7 vjeqë. Moshën 8 vjeç ka dis me vjellshpi, para me ndotash. Po, zëm vina ka shku me montemin, ka shku... Shuj, abla po fletë, ngotash. Adelina, më të rajma e mira.
Në klasë dytë e ka gjujtë mësusën e vetë prej katit dytë në toka, o qështu? Qështu është më drejnë? Te mëtë e Liridoni! Bel. Gigja, për shambu, ka qenë shofë mi i mirë. Nën vjeqë e ka mësu me ngre bari. Vla e kam, ama Liridoni është shumë njeri poshtë. Njeri poshtë. Qështë një më drejnë me një mirë ka shpia? Po më bëni i dare. Gupre që është bënë nervaz. Do me thonë kjo, që që njeri poshtër, so që për ditë lindje tem, o që, o shku, e ka ndru mbi emrin. Prej Ismaili, e ka bo Latifi. Pse boja? Përse e që ndërqen i. Se dësha me bo Lille, edhen LL, Liridon Latifi, Lë Limonata, Lë Lule Shtrydhe. Edhe me lë, me lidhë, s'ka edhe në shkrimim dhe kima i mirë. Edhe pa ta lodhë, a vla për një senë që ku do që shkesh a këtë pëdhejshë në ardhë, vlove Adeline, s'ardhë, vlove Adeline, s'ardhë, edhe në dyqysh, desha me kryu një personalitet temin, edhe në që da. Bravo, e ki kryu. A mund të akthe një Liridoni në shtëpi? Nuk besoj. 45 raste në polici i ka vetë që këtë vitë, kujna i duhet kjo. A mo zëm vina më ka onë, ka onë amon një banis me qëre. Ama e ki veç edhe një rasta, a? Si tush mikro bëthës. Po grahi o birë, veç e merë një volan e qetë edhe i gra. Po dhe se birë punë të pëmpë. Po po dhe dhe më për punë për vulli. What the fucking fuck, ej? Adelina në motër. Po nuk isha dollë për shpiz bre me ditë që... Kusha kë? Atletin. Kë garantokoni dopt para se me najtë mërë ty. Garantie këtë rashtështë. E qësh për den? Se Liridoni o njëri pështër. E ka helmu tortën e nusës në darsën djallit agjës tonë. Nuk e kom helmu, këta lepla më së nëzirë. Vëve që këm qitë GSB, përme që unë e më pak më nalës, dhe nuk e kom helmu. Gjigj, hajdi. Në cilin vjetë jemi? Në gofra. 207! Ku bërë në kështë spedi. 207! Nuk o konë Gjigja kështo. Gjigja ka qenë zonë si maj mirë në matematikë. Dherin klasë dytë nëse s'ga bëjë se tretë, po kë majmuni i trotë që ka prunë këtë gjendje. Ti mu birë ma ki bojë qëta? Mu të rënda qia, po një, noj lëpë! Më falë, Adeline, se Adeline nuk e pas në ditë që këmë paska prishë që shtojë se më paska lënë më bonë zanë si mirë, se kur jënë koni vëgëll, më theke këtë familjes t'ka në arru në dili, Adeline. Se nisa më bo nervozë dhe ma shumë. Abla që të co, s'kina të nuk bërë më bërë të nërvës. Adin, nuk bërë më bërë nërvës se aprish vetës tenin në ftyrës. Që sfar bukuri e ki. A që kene mërë jo e stroda këtë nërvës, mërë këtë me nërva, që e posh këtë ledrion një ditë. Që të semaforat në Rështin, posh mi posh bërës këtë Kosova. Që ti vla që kene, ka dalë, dë një më mbledhe e stroda me folin me svete. Me zinë ku a probleme. Adin, më falë që po të folin, veç po folin si vla u motrës, apo kuptar. Ka të zamati mu, një vla që i fullë për kesë motrës. Ti? Nëse në pak kumë koka dojtë, vërtetështë. A e vrasim Liridoni? Jo, se nga dënojnë si me vrani njëri. Nga, unë jo martë se më lëtë froku. Që djemë bënë u gati. Atere, nderuara Adelin, kjo është një dhuratë prej frokut për juve. Jam munduar ta gjenë një goblen të viteve të fundit, përndryshe jemi munduar që t'ju përngjaj sa më shumë kjo vajza këtu. I kemi vendosë një dyqen me propozimin tim, jenë qende shaktuk, një garda t'u sata bëjnë një thyrje të natyres edhe një pejzash prapa. Falem derit. Respekte po e vendosi në koridor. Shumë falem derit. Respekte. E qëmë e... Ullu. Pse brëllohem? Qa? Pse me pruvet në këtë gjendje? Jeta së kam bjën të aman. Edhe njerë pandemija, tash lufta në Ukrajin me Rusi, edhe këtë e në gjendje emocionale që akumulohen më në meje. A po këpëtën? Edhe ka thonë edhe vetë Freudi. Se ti mahalës dhe shë Freudi në ngrim ka një vëgjel. Edhe nuk ka siguri këmëtare. Më dhe në kënej Mitrovica, kënej qmi me t'jë në rritë. A po këpëtën, bëhë dha zetini 3 euro e gjysë. A po vërvesh, edhin, të li budollë me në anotës bëhë t'i famë shumë t'ik nëkë. A po këtën, ku e më vlerat? Më të rëmë, onë në rëkëm,
Më bo dhe njerë i vogël, më të po që më keqit në këllice, për më shëtit në për tardani. Qush këveshë? Më ke pru në e sena? Jo, në këtë kom pru kur gja qush këveshë. Pëzon vina më thëllë të qera, po për t'i bi. Qush këveshë? Që e të shkua, ata të përqo vesh njerë. Njëherë keni me pastru zhyllin, që e keni bu vetë. Masa ne vazhdojnë me pjesën tjetër. Ja, deshidoni ta dëgjoni një këngë nga Froku. E kam një zë prej Bilbili. Mirë, ani. Atërë, mirë, ata po pastrojnë, ne t'japim këngës të jo. Atërë. Një lule qim ka qëllë tash, aman, biqit shoqet ban të drit. Bukurin ma kem me la zemrën të me ke zanve. Shumë mirë. Liridon, drejtot e pihin qëre që shumit. Kam përshtypjen se nuk jo la shumë përshtypi kjo kënga që e këndova. Frok. Të lutna, krejt punët e mija i kom lion me ardhë më marrë me Liridonin. Nuk jam pripat muzikës heq. Pajdohen. Qire, Adelin, qire. Qire laminatin? Glanc. Parket është. Pali, parket e koj ka po. E kipa përshemi dilera që shtojnë e kena cëkan kërabin, po kure provon, e kipa është bari i thjeshtë. Qërë është që ke lënë mas dherës, hajt i këqëre. Hes pasër o lëmë është. Pse mja shtu i kjerë në birë kër e ko dhejës, nuk me kuptaj qëta. Ku bjes, shtu vrëta në po bjesë se pyjtja. E birë, qërë e kukin e kjerit, si qka për dëkët. Ta shtu në mrapa, ej, dil një knejt. Adelin, motra ma e mirje. O, më së shërba, jepi. Ku me të kukja birë? Paloj birë që të ke. Të hubja, që të ke më doket. Spetri! Jepi, jepi! Noj! Noj! I keni 10 minuta ako me mështime kesh. Pa bo budalakina, pa fojt fjallë banale. Atlet, ti e nana, Gjigj, ti e baba, Liridan, ti e qika, e ke met pa martu. Nisi, Ani. Cile bre, pijuve ma ka marrë telefonin? Birë. Pa shërë për një një qikë. Birë, birë, mos bë gjeshtë, birë e petre. Ariani, që ka dole, ka dole, mos bë presion. Avaj telefonin. Që? Po, motër! Ama... Që, se menova që është telefoni huj. Në qanë tam telefoni huj. Oj, oj, Adelin, që më bre kamën. Oj, që e kamën, oj! Oj, pas kam e të. Hajnë me qojnë mua! Ka pe se i lida. Bravo, Bebir. Edi! Qushta? Se s'pë mërtohesh? Se s'pë më lypë kërkosh. S'lypë se je lopë mu. Mas t'u aja sofja lëvojzës. O shpirti i nënës! Shpirti i babës, bi. Pa një denjetë si i nënës i baba një dashni e kanë. O shpirti i babës! A, që? Unë do të luftoj i kundër armiku të balë për... Liridam se urzove? Kush? Tesh. Unë vrajten, Alba. Kush vrajten?
Serboslavët, armiku. Nuk ka be birë Serboslav, arme këto nuk ka birë. Ka be birë, mu mbrojti t'i kush. Po mëne e bashkë edhe unë e vrojti njeri lajvë. Birë vesh familja jonje na bre këto? A, për renë kjo aqa. Birë vesh familja jonje na këto nuk është kërkosh tjetër. Abla. Së më thuj, abla, se krejt dhëm të për. A, për me të respektu si motra e madhe kështë. Sferëm nëmen. Motra Adelin, pëse vena ke pru qëtën të atër, be? Se dikun duhet me dhejt, bre, jo. Një talent e keni, dikun. Diçka duhet me dit, jo. Ko i du shku, be, bjerë, ku po shka më rëbjerë? Po kishëm ki në gji, be, bjerë, adina, unë si qika të në gjinëm. Liridon, koncentro, mos ma nëzi jetën, për tëmë. Halo! Ej, hajde, koncentro! Koncentro, më rëbjit. Koncentro, në, hajde, pak ma gjonë! Eshte, eshte, varë. Ma më babi erda unë. Foli, qikës. Ku ishe vojza ime? Ishte të njere. Me duket se ishte duke atërlatër gjithë lagjes. Që janë këto fjallë që majlë? Së kam beso që jenë atërbëqë. Abla, a komu... Abla? Adelina? Adelin? Abla? Më se më thoj, abla, se dhëm t'i thej! Abe, që shë lujta... Bravo, bjerë, pjetër të gënalë, sa Adelina e... Bravi. Bjerë, po më duke qa që fërë që i pas ka pëlqy s'kena, ko ka jetë s'kërajt. Garant, a po vazhdoj? Mam. Folë, bjerë, jem. U bom mute. Stërpikje, bjerë, jem, stërpikje. E... O, dje, ma jeni të edit që i në të atër. A e të mbjerë, të për nënë gjithë të fukar allohu në i ka. Tung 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 tung